natyrisht opozita kundër opozita e trashëgimtarëve të Partisë Punës, siç e dini dhe ju, ciklikisht ka marrë karakter të dhunshëm. Në mënyrë të përsëritur, nga Vlora tek 21 janari, por dhe në raste të tjera. Normale është që dhuna të shmanget, sepse dhuna është një metodë shkatrimtare, revolucionare shkatrimtare. Por tani ne jemi në tempora. Jemi në tempora, zonja Gjoni. Kështu që kohra ndryshoi, edhe opozita ndryshoi. Edhe unë mund të them se mund të ishte edhe më fuqishme, më fort. Natyrisht, do të them vërtetën tani. Kjo opozitë është më në kushte të vështira se asnjëherë në një opozitë në ndonjë vend. Sepse kjo opozitë përballet me murin e drogës. Edhe muri i drogës, më kujtohet para disa vitesh ne dilnim në protesta muri i krimit, muri i korrupsionit. Po muri i drogës është muri më i tmerrshëm në çdo lloj aspekti. Sot i Berisha,